Dy tetovarët Sinati Drizi dhe Amir Aslani, të cilët u nisën në haxh me biçikleta, tashmë janë kthyer nga ullëtimi i tyre tremujor. Mjaft të emocionuar ata e kishin të vështirë të përshkruanin ullëtimin e tyre dhe sfidat me të cilat janë përballur. Ata kanë rrëfyer disa nga momentet më emocionuese gjatë ullëtimit për në Mekë. Në veçantë ata kanë theksuar pritjen e njerëzve në të gjitha vendet ku shkuan. Më karakteristike, më me rëndësi, njerëzit, gjithë njerëzit ku kemi kalu, do me thonë, kanë qenë shumë mikpritës, nuk ka pat përjashtim as kundi, do me thonë, Shqipëri, Turqi, populli Arab, të gjithë këto, në kanë mikprit pa përshtrushë. Gjëja më interesante gjatë rrugës për voja ime është ajo se njeriu ka nevojë për të tjerët. Çdo herë duhet të mendojmë se ndonjë udhëtar apo kalimtar ka nevojë për ju, pa për çdo njërin prej nesh. Askush mos thotë se ki udhëtar nuk ka nevojë për mua. Në qoftë se shohim dikën se është udhëtar, do të ndihmojmë atij. Dhe kjo rrugtim më ka dhënë këtë mësim. Dy të rinj të pritën në aeroportin e Shkupit nga familjarët, miqtë dhe të afërmit e tyre. Sinati dhe Amiri gjithashtu falenderuan të gjithë ata që i kanë ndihmuar, mikpritjen dhe mbështetjen që i kanë dhënë për të udhëtuar në haxh. Dy të rinj nga Tetova për të kryer haxhin në Mekën e Shenjtë u nisën nga Maqedonia më 23 qershor për në Shqipëri, Greqi, Turqi, udhëtuan me avion në Jordani dhe më pas vazhduan rrugën me biçikleta.